Shikues të nderuar, tani kemi të ftuar sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Paqes Universale, Jacques Marion, me të cilin do të flasim për konferencën Kultura dhe Paqja në Ballkan, roli i parlamentarëve. E së bashku me të është edhe Gani Rroshi, është sekretari i përgjithshëm i Federatës së Paqes Universale në Shqipëri, i cili do të na ndihmojë edhe me përkthimin. Mirëmëngjes dhe mirëserrët. Good morning. Good morning. Mirëmëngjes. Zotri Marion, qytetarët e shteteve të Ballkanit tashmë janë duke i jetuar pasojat e konflikteve qindra vjeçare. A mund na tregosh se si mund të tejkalohen këto, nëse Well, that is the concern of our organization, the Universal Peace Federation, and we work throughout the world. We work for peace programs, and we have a particular attention in the Balkans because of that situation, particularly. Ky është edhe fokusi i organizatës tonë. Ne punojmë në të gjithë botën me projekte dhe aktivitete në të gjitha fushave dhe veçanërisht kemi një interes të veçantë në rajonin e Ballkanit për shkak të problematikave që ekzistojnë. We believe that the Balkans, because they are a kind of microcosm of many cultures and civilizations and religions and so on, they are also a very important and symbolic place. In a sense, they represent many of the conflicts we have in the world today. Ne besojmë që Ballkani është një vend i veçantë, është një mikrokozmos i kulturave, i besimeve, i traditave botërore. Gjithashtu, në një mënyrë reflekton edhe konfliktet që ekzistojnë në botë. And also this is a place where you had recently wars in the last century, and so we feel it's a very important place for peace work, for peace building work, and we don't want to repeat in this new century the problems of the past century, which were everywhere, not just in this region, of course. Yeah. Gjithashtu është një rajon që shekullin e kaluar përjetoi luftrat dhe është një vend me shumë rëndësi për të fokusuar dhe për të punuar shumë për paqen, për të parandaluar që gjëra të tilla të ndodhin në këtë shekull që ne tashmë jetojmë. Deputetët janë përfaqësues të popullit të tashmë gjithë e dim. Sa është rëndësishëm roli i tyre në procesin e normalizimit të marrëdhënieve dhe pajtimit në përgjithësi në vendet e Ballkanit? Parliamentarians are the people who represent the people representing the population. So how important do you see their role in bringing reconciliation in this region? Because they represent the people, because they are like a link between government and civil society, we believe, of course, parliamentarians have a very crucial role, you know, for peacemaking, for peace building. Për shkak se parlamentarët përfaqësojnë popullin, ne besojmë që ato kanë një rol shumë të rëndësishëm për të ndërtuar paqen dhe për të punuar për paqen. And the idea behind this International Association of Parliamentarians for Peace, which we are developing around the world, is to bring together parliamentarians from various countries, various religious background, political parties together, so that together they have a forum and a network and find a way to search for solutions to the concrete problems we are facing, not just in the Balkans. Of course, there are very similar problems around the world. Ndaj dhe qëllimi i organizatës ndërkombëtare të parlamentarëve për paqen botërore, të cilën ne tashmë po e lançojmë dhe është një nismë që po organizohet në gjithë botën, ka si qëllim për të krijuar një network midis parlamentarëve nga kombe të ndryshme, nga background të ndryshme, në mënyrë që të punojnë së bashku për paqen. Sepse ka konflikte kudo nëpër botë. So our organization, the UPF, which has a special consultative status with the Economic and Social Council of the United Nations, we work in many countries around the world, over 100 nations. We've been working for many, many years in interreligious dialogue, in various consultations on peace and security, on various issues to support the United Nations agenda. Për shkak se Federata e Paqes Universale, cila ka një status konsultativ në Këshillin Social dhe Ekonomik të Kombeve të Bashkuara, ka punuar për vite të tëra në mbi 100 kombe të ndryshme për të ndërtuar ura bashkëpunimi për çështjet që kanë të bëjnë me harmoninë ndërfetare, çështjet që kanë të bëjnë me sigurinë dhe zhvillimin
në përbot. And on this foundation of many years of work with many people, many leaders of various backgrounds, we are particularly wanting to work and to mobilize, in a sense, the goodwill of parliamentarians because they are the ones who can make a difference. They are the ones who can solve problems. They are the ones who can, somehow find solutions that transcend nationality, that transcend religious barriers and so on. Dhe në këtë mënyrë duke punuar me udhëheqës të ndryshëm të gjitha fushave kudo në përbot, dhe veçanërisht roli parlamentarëve është i veçantë sepse ato kanë mundësi për të bërë gjërat, për të realizuar gjërat konkretisht në mënyrë që të shkojnë përtej barrierave që ekzistojnë, paragjykimeve, konflikteve të ndryshme kështu me radhë. So we inaugurated since last year we have inaugurated this project of the International Association of Parliamentarians for Peace throughout the world, through many important conferences in all the continents. We had one in London to inaugurate for Europe and Eurasia and the Middle East regions last year, including at the House of Parliament in London. And so now after a global assembly we had this year in Korea, we are inaugurating in each nation and each region. Gjatë gjithë vitit të kaluar është punuar për të inauguruar krijimin e organizatës ndërkombëtare të parlamentarëve për paqen botërore. Tashmë është krijuar në të gjitha kontinentet. Vitin e kaluar është zhvilluar konferenca për lançimin në nivel evropian në parlamentin e Londrës, të Anglisë në Londër. Këtë vit u bë lançimi në nivel botëror në Seul të Koreas së Jugut dhe tani po bëhet inaugurimi në nivel kombëtar dhe nivel rajonal në çdo cep të botës. Zotëri Gani, sot pikrisht me këtë temë shumë interesante do të mbahet edhe konferencë nga ora 15 në Prishtinë. A më na tregosh pak për qëllimin e kësaj? Kush do të jenë ftuarit, kush do të marrë pjesë? Po, një falenderoj së pari. Është kënaqësi që ne jemi sërish në Kosovë dhe mendoj që Kosova, pse tani është në ashtu siç e theksuat, pas një situate shumë të vështirë dhe të dhimbshme, mendoj që Kosova dhe shqiptarët në përgjithësi kanë mundësinë për të treguar një model të paqes në Ballkan, por edhe më gjerë. Ndaj konferenca që do të zhvillohet sot, Parlamenti i Kosovës ka hapur dyert për mbajtjen e kësaj konference dhe në seancën e dytë gjithashtu do të bëhet inaugurimi i iniciativës parlamentare për paqen botërore në Ballkan dhe pikërisht këtu në Prishtinë. Do të jenë të ftuar parlamentar nga gjithë vendet e Ballkanit, por jo vetëm. Do kemi përfaqësues në fakt presidentin ndërkombëtar të Federatës Paqes Universale, Dr. Walsh, që vjen nga Amerika posaçërisht për këtë konferencë. Do kemi president të nderuar që do të nderojnë konferencën tonë, siç është presidenti i Kroacisë, Stipe Mesić, presidenti Mojsiu që vjen nga Shqipëria, personalitetet më të larta të shtetit të Kosovës, udhëheqës të shoqërisë civile, do jenë mbi 100 personalitete që do vinë nga rajoni edhe nga bota për të hedhur hapin e parë për rolin e parlamentarëve, sepse ne fatkeqësisht nuk kemi një imazh shumë pozitiv, ashtu siç do donim ta kishim për parlamentarët, por mendoj që reflektimi do të vijë dhe besoj që parlamentarët dal nga dal do të reflektojnë vullnetin e popullit. Ashtu dhe ne shpresoj. Një pyetje tjetër për zotrin Marion. One more question from Mr. Marion. Ndërkohë Kosova ka një traditë të gjatë bashkëjetese fetare dhe kulturore. Sa është e rëndësishme kjo bashkëjetesë në sigurimin e paqes afatgjate? Well, I think interreligious dialogue and cooperation is very fundamental to world peace in general, to peace in the Balkans in particular, for sure. Unë mendoj që harmonia dhe bashkëpunimi ndërfetar është shumë esencial për paqen botërore dhe veçanërisht për konsolidimin e paqes këtu në Ballkan. Of course, each region has also to go beyond its own territory, its own ideas, and many times religions are also the cause of conflict.
Patjetër që besimet duhet të shkojnë përtej kufizimeve të tyre, barierave të tyre dhe fatkeqësisht shpeshherë janë bërë edhe shkaqe për konflikte. But at the root of each religious view and philosophy there is the fundamental value of living for others, of thinking about the other, of altruism, which is a fundamental value that all religions really embrace, truly. Por mendoj që në të gjitha besimet, vlera themelore që gjendet tek ta është mendimi dhe dedikimi për të tjerët, të jetosh për hir të të tjerëve dhe mendoj që kjo është shumë esenciale për të vënë në dukje. So our conviction is that if religious leaders can truly go down back to the root of their founders' values and founders' teachings based on that kind of altruistic view, then they should be able to go beyond self-interest, beyond nationalistic views and so on, which are the cause of conflict today. And this is why religious leaders have a major role, we believe, in that particular effort for peace. Ndaj, nëse udhëheqësit fetar të gjitha besimeve do arrijnë që të shkojnë në thelb të besimit të tyre dhe të nxjerrin në pa atë vlerën altruiste që secili ka, atëherë ato do jenë të aftë për të shkuar përtej kufizimeve që kanë dhe do të jenë të aftë që të bashkëpunojnë dhe të shërbejnë njëri tjetrin. Ndaj ne mendojmë që roli i udhëheqësve fetar është shumë i rëndësishëm për paqen. Ti kthehemi parlamentarëve. A është krijimi i grupeve të miqësisë nëpër parlamentet e Ballkanit një hap i mirë drejt paqes në përgjithësi? So, do you think creating this friendship group among parliamentarians in Europe it's a good step to building peace? Well, I think in Europe, in the Middle East, in Eurasia, in the Far East, everywhere, actually we are not the only interparliamentary creating the only interparliamentary organization. There are different ways for parliamentarians to work together, centering on various issues and ideals and so on. We have a particular view which, for us, peace is based on spiritual values and on living for higher purpose and public good and good governance, and these are values that we are promoting together. If we can bring together parliamentarians centering on those values, then for sure, in Europe, it's a very necessary. Europe is also struggling in many ways, and so I think parliamentarians need to do a lot of work in Europe to work together and solve problems together. Unë mendoj dhe besoj se në parlamentarët në Evropë, por jo vetëm, në lindjen e mesme, në Euroazi, në lindjen e largët, kudo në përbot, parlamentarët duhet të punojnë dhe të bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të zgjidhur problemet e shumta që ekzistojnë. Dhe ne mendojmë që nuk është e vetmja iniciativë për të sjellë parlamentarët së bashku. Parlamentarët bashkohen përqendruar tek vizionet të ndryshme, tek qëllimet të ndryshme, por arsyeja ku ne duam që të sjellim së bashku parlamentarët është bazuar tek vlerat e larta morale, tek përpjekja për të përfaqësuar dhe për të jetuar për hir të tjerëve, dhe nëse parlamentarët vinë së bashku përqendruar tek këto lloj vlerash, atëherë ato do jenë të aftë që të bëjnë diçka konkrete për popullit e tyre. And this network is not just in Europe. I mean, it's really an international network. This Parliamentarians for Peace Association has been actually opened or inaugurated in many continents, and so it creates also a certain possibility for exchange, for finding together solutions. Many problems around the world are actually very similar in nature, and so it's very important to have that kind of exchange. Ndaj parlamentarët për paqe që janë pjesë e kësaj iniciative, duke u bërë pjesë e një networku të tillë, mund të përfitojnë nga njëri tjetri, jo vetëm në nivel europian, por kjo iniciativë tashmë që është themeluar në të gjitha kontinentet dhe në shumë kombe, krijon mundësinë që ato të shkëmbejnë ide dhe gjejnë rrugë bashkëpunimi me njëri tjetrin për të shërbyer qëllimin. Edhe një tjetër problem që është në mesin e parlamentarëve, si mund të zbutet pak retorika nacionaliste e cila është pjesë e parlamentarëve? How to bring down the rhetoric of nationalism among parliamentarians, which is not so easy?
I mean, this is a problem we have in many nations in reality, and so I think this is one of the purposes of our this project of our organization, is to try to focus on the public good and finding values that are really common to everyone, so that we can go beyond self-interest, beyond national self-interest, religious self-interest. This is one of the most fundamental values that we promote through this international organization of parliamentarians for peace. Kjo është një problem që në fakt që ekziston pothuajse në të gjitha kombet me parlamentarët. Ndaj ky është edhe një nga qëllimet e organizatës parlamentare për paqen botërore, për të gjetur disa vlera të përbashkëta që i shërbejnë të mirës së bashkët, të mirës publike, për të shkuar përtej interesave personale, përtej atyre qëllimeve që janë të kufizuara dhe për gjetur atë bazën e përbashkët që i përfshin të gjithë, interesi i të gjithëve. And that is why we want to work in every nation. In other words, prandaj duam të punojmë në gjitha kombet. We want to keep an overall view of somehow working together and really bridging gaps between various cultures and nations and so on. It's not an easy task, and we're not just idealistic, naive. It's a very tough, there's a lot of history behind. We know it's a very difficult task, but we believe it's time to do so, and we believe this is a time to embrace more universal values. Ndaj ne duam që të punojmë për të ndërtuar ura bashkëpunimi dhe ura paqe midis parlamentarëve, midis kombeve gjithashtu, edhe kjo nuk është diçka naive, diçka e thjeshtë, është diçka shumë e vështirë, shumë e komplikuar gjithashtu, por ne mendojmë që ka ardhur koha që tashmë njerëzit të punojnë më shumë së bashku për të përqafuar diçka që nëse mund ta quajmë disa vlera universale që janë përbashkëta për të gjithë. And this is a must for the future generations. We cannot allow future generations to carry the same burden of conflict. Nobody wants their children to inherit the burdens of the past in the family or in the nation, and I think this is why everyone is compelled to work together so that the children do not inherit the burden of conflict of the past generation. Ndaj ne mendojmë gjithashtu që kjo është një domosdoshmëri veçanërisht për brezat që vinë, sepse ne nuk duhet t'ia lejojmë vetes që t'i trashëgojmë brezave që vinë problematika që ekzistojnë sot dhe që kemi mundësinë për të punuar për t'i zgjidhur. Sigurisht, ne ju falenderojmë shumë që gjatë kohët jeni pjesë e emisionit tonë. Ju urojmë shumë suksese, urojmë që konferenca sot me të shkojë ashtu si keni planifikuar. Thank you. Thank you very much. Të nderuar shikues, ndoqët bisedën e parë në studio, do të kemi një shkëputje publicitare, e cila na shoqëron deri te show biznesi.